kad vyto prisadu duromis, asni lumi štėdė. Ne, aš daug dėjai bėme forza tonalo. Asni dieną štėdė darimso. Sako, kai čia kai? O ne, bėm gadi pės viet. Pės viet. Pės viet. Kai gini hapur vet, pe parą. Tara vet, tara vet, tara me me kukito. Kuka arno njënga, blashkia, nga ekipion të shtetit. As kushi. Nga drejtorie bujqësis. As kushi darimso. Kur, asni dje, asni ndi mes. Asni dje, asni ndi më dvogu, zdo dje gjen bërëm forza tona me. Jemi të vetëm në lagje që nuk është shtruar asnjë, asnjë pllam rrug nuk është shtruar. Nuk është komplet lagja këtë e shtruar, kanë edhe dritat, i kanë të gjitha. Një lagje pse ka qenë e djath, pse ka qenë çlidhje ka politika mos shtrohet rruga. Çlidhje ka politika me taksat që ne a paguajmë taksa. Si të djathë, vetë majtë, pse do t'i ndajmë? Atë grandin, pse mos ta marr unë që jam fermer që punon, si punon, ti që bën kjo të di çdo di fare. Pse mos ta marr unë atë grand, po e merr dikush ti që s'ke haber fare. S'ka fare sera. S'ke haber fare nga sera. Nuk ka lidhje fare me sera. Jam bër sera në Darzez. Sera të grandit. Ku bëhet prodhimi në Darzez? Në krip. Ça për ti mba, për ti mbjell një herë të kaloj arzhonim, sa të kaloj sera që i kanë bër fermerët. I kanë bër punojtë të bashkisë. Mos m'interes, unë e di se kush i ka bër, mos m'intereson, mos m'intereson. I kanë bër vet bashkia, i kanë bër vet drejtuesit, vet drejtuesit janë këta vet që i kanë bër ato sera, ata marrin grantet, ata marrin subvencionet dhe çdo gjë xhiron rreth atyre. Po ju a them unë, korrupsioni është në majat më të mëdha. Vjedhja është në mas. Di vetëm të vjedhni. Edhe ne i kuptojmë, nuk ndryshoni, ne duam që të ndryshojmë. Miktemi, ndryshoni, ndryshoni në 25 prill, ndryshoni, ndryshoni, ndryshoni me votë. Kjo tani kjo nuk plotson standarde sepse nuk tesh me nga serat e grandit që kanë dhënë, që ka dhënë shteti. Kjo çfarë platformën që kanë bërë ata që duhet aplikosh blen për matricën e marsit, 1000 ujin futej edhe absolutisht nuk e ka.